Jemi rikthyer në pjesën e dytë të këtij programi. Në studio me mua është Artan Hoxha dhe siç u theksova, do të flasim për dy ngjarje shumë të rëndësishme të ndodhura në të njëjtën ditë në 17 korrik. Së pari, një kontener me të banane kink e mbritur në Durrës, i stopuar aty për disa në portën e Durrës për disa ditë rreth. Në momentin e verifikimit, u pa që mungonin disa arka me banane dhe me njerë përfundua në pranga 20 vetë. Dhe së dytë do të flasim për masakrën në Fush Krui, ku u vranë 3 të rinj. Tani, Zoti Hoxha, në portin e Durrësit u arrestuan me njerë 20 punonjës të sigurisë portuale. Pasi një kontenier me banane i ardhur nga Korodori u gjeti hapur. Çfarë ishte kjo ngjarje? Sigurisht që rasti i dytë, pra brenda një arku kohor për 6 muajsh, një sasie të madhe të kokainës, e dyshuar që ka hyrë në portin e Durrësit dhe është rëmbyer gjatë kohës kur ajo ka qenë në sheshin e kontejnerve, dëshmoj edhe njëherë që sistemi jon i sigurisë, pavarësisht për pjekjeve që janë bërë, pra duke sigur është emisioni është në vazhën e pjesës parë. Pa, sigurisht. Nuk është se ka në ndryshime. Po, tani kalojmë të sistemi i sigurisë real, jo virtuali. Pra, të virtuali... Pra, jemi nga virtuali, cili... Te virtuali ne jemi në luftë akoma, nuk kemi dalë në luftë, por po e zbrapsim armikun, te kjo tjetra, jemi, na kanë zëmë, na kanë vëmë për para. U konstatua në datën 16, që njëri nga kontenierët, i cili ndodhej në sheshin e kontenierëve, i vendosur në katin e dytë, e kishte derën e prekur. Pra, ishtin... plumqet e hapura, kodet e sigurisë të hapura, dhe nga ty lindi dyshimi që ky kontejner mund të jetë prekur. Pra mund të ketë ndërhyrje në të. Me njerë, nga i moment, nisi një jetim i shpejt, i cili konkludoj që kontejneri ishte i prekur. Pra nga arkesa që arë nga Ekuadori, kontejneri kështë e bërë rrugën normali që bërë zakonisht kontejnerat që vinë nga Ekuadori, Guayaquil, Spanjë, Itali, Durrës. Konteneri ka hyrë në portin e Durrësit në datën 8, korrik. Nga data 8, deri në datën 16, e kishë levizur disa herë. Si kishë levizur disa herë? Po e kanë levizur, e kishë lënë fillim në tokë, pasaj njëherë në katë 2, njëherë në katë 3, po interesantë ishte fakti që... Po pse nuk trajtoj këj? Këj kontener, sepse kontenerët nuk trajtojnë me njëherë sa zbresin nga nia. Gjdo anije, kur vjen nga Amerika Latine, ka një periud nga 20 dit deri në 30 dit. Dhe aji s'jel disa nga arkesa. Trektarët e frutave egzotike nuk mund t'i marrin do t'një herë, sepse nuk i përpunojnë. Banane e gjandej, vjen, shkon të kompania, futet në fur, piqet, dhe pasaj del në treg. Dhe një kompani nuk mund t'marrin do t'një 10 kontenirë brënda ditës, sepse nuk i përpunojnë do t'. Dhe ata janë kontenirë frigoriferik, nuk janë kontenirë zakonqëm. Pra ato rinë temperaturë konstante. Fruta se ndryshet të prishet. Pra ndaj, kompanit shkojnë i marin aty në bazë të një grafiku, i cili është i koordinuar edhe me autoritetet e portit, pra me doganën, se do zhdoganohen ato, do pagohet lek aty për zhdoganimin, me skanerin, sepse do kalohin skaner, do kontrolohet, pra dhe ato ka një grafik. Dhe çdo dit, aty thirret kompania për të tërhequr kontejneri. Pra, anija që kështë sirë kontejnerin, ka hyrë në port në datën 8 dhe kontejneri është lënë në sheshin kontejnerve. Tani, në sheshin kontenerve, zakonisht kontenerët që vinë nga Amerika Latine, kërësisht ta nga Ekuadori, rrinë në një vënd ku është mbulimi me kamera shumë më i detajuar se në pozicionet tjera të portit. Ky kontener nuk është vendosur të ka jo që quatë zona e risku. Nuk është vendosur të zona? Nuk është vendosur të zona. Pra, nuk ka qenë monitorim të fort. Gjatësej kohë, dyshohet që në kontenerët jenë bërë ndërhyrje. Dhe në datën 16 u konstatua që kontejneri po ishte i prekur. U kalua në skaner dhe rezultoi po që kontejneri ishte i prekur dhe i mungonin, në fillim u thamë 29 arka,
pastaj shkojnë në 60 arka. 60 arka me banan. Zakonisht, një kontejner nga Amerika Latine në Shqipëri vjen me 24 dhe 25 tonë banane, dhe asnjë tregtar nuk ka interes ta sjellë kontejnerin bosh, e sjell atë në maksimum sa mbanaj. Dhe një kontejner mban zakonisht nga 1200 arka, kur është pa palet, deri në 1080 kur ka palet. Dhe në raste kur konstatohet që aty ka vende bosh, pra aty diçka ka ndodhur. Në rastin e dhjetorit, e fundit dhjetorit, po me të njëjtën kompani, po është kompani, njëta Ziko, kompani, Ziko kompani, po e njëta kompani, në rast atëherë mungonin 106 arka. Këtë radh 106 mungonin. Po. 7 u gjetën brenda në magazinat e kompanisë dhe në ato 7 arka kishte në secilë nga ato në 17 kg kokainë dhe 2 kg banane si për simbolim. Pra në total u kap 119 kg kokainë. Në ato 106 arkat e tjera që su gjetën, që sigurisht grabicit nuk ishin grabicit bananesh. Pa sigurisht, se banane po tjetë për grabitur grabit në Tiranë, sa duesh. Në Tiranë, në rrugë shite ta e shket, pra nuk ishin grabicit bananesh. Kështu që në rasin konkret është njekur njëti mekanizm. Dhe kontejneri është prekur gjatë kohë që ka qenë port, pa shkuar në skaner, sepse skaneri e kapatë. Këtë radhë, sasia është tek 60 arka, u bën arrestime, u arrestuan si gjithmonë ata që janë aty rreth rrogën, pra niveli i rojeve të sigurisë, që në pjesë mirë të rasteve janë tepër to militantët që i çojnë edhe me porosi. Që u gjen punë. U kapën disa agjentë të portit aty, një dy përfaqësues të një kompanie që njëri nga ata, me sa mbajmë ato aksionerët e kësaj kompanie, vrarën në një atentat 10 vitit të kaluar. Dhe pastaj çështja u mundua që të kalojë në qetësi. Pra që mos bëj, mos kishte mos rriqe shumë vëmendje. Dhe të arrestuarit u nxorën në gjykatë, por pa thënë se për çfarë dyshohen. Pra, ore, këta janë arrestuar, pra këta 20 veta, janë arrestuar për kontraband bananesh aty, kanë shmangur doganën. Po, aty nuk është lezuar asnjë akuzë. Po, se shtënë gjë për kokainën. Aty është shtënë që mungojnë, po se që ka atje brënda, asë gjë nuk është shtënë. Dhe gjithë historia e kësaj, pra sepse kemi të bëjnë me të njëtën kompani, me të njëtën mënyrë, me të njëtën linjë të importit të frutave egzotike, dhe ndryshe nga rastet e tjera të deritanishme, kur kokaina ka qenë vendosur në pjesën frigoriferike, pra që ti mund të dërhysh nga jashtë edhe ta marrësh, ose në paretet anësore, pra në trupin e kontejnerit, kontejnerin e ka një kompani tjetër që është kompani globale, Maersk, quhet ajo, e ka jo kontejneri, kontejneri shkarkohet në Durrës vazhdon rrugën. Ikën. Pra, zakonisht kokaina vendoset në trupin e kontejnerit. Në këto dy raste që sa për përmënda, që janë sasi të mëdha, një radhë ishte 1 tonë 900 kg, këtë radhë dyshohet që tjetë diku tek 1020 kg, prap një tonë, dhe kjo ka një logik me atë që ndodhë se të shmimin e Shqipëri kokainës ka rënd, dhe është i vetëmi produkt që nuk ka bord të transparencës qeveritar, se bordet e qeverisë që vun për të ullu të shmime, në fakt i ngritën. Aty s'ka lviz gjë bilet shmimi bje, s'ka në bordet. Kjerë. Te bananet, prap s'ka bordet e bananet, por ka ndodhë një gjë, me qënë se aty është rritur ajo karburanti, një kontejner që të vinte deri para marsit me 3500 dolar, tani vjen me 8000 dolar. Pra një kontejner vjen që andaj, dhe pra ndaj qdo trektar nuk ka interes sa sjeli bosh kontejneri. Pra ndaj kontejneri vjen i mbushur. Nëse ka vetëm banane. Pra ndaj kontejneri vjen i mbushur. Sigurisht që kjo ngjarje ka tërhequr shumë vëmendje, sidomos partnerët ta, sepse është alarm, ndodhi e para, u tha që u morën masa, rezultoi që prapë u cënua siguria. Një muaj më pas. Në qoftë se radhën e parë që ne kemi diskutuar këtu te ty, dhe po e mba mend, nuk u fol më për atë histori. Si u fol? Dhe sot e kësaj ditë atë histori nuk e heton spaku. Unë ndaj e kam rimarë për shkak arsye që nuk u fol. Nuk e heton spaku. Tani. Dhe çfarë ndodh me atë të parën? Nuk e heton spaku, meton prokuroria e Durrësit. Pra si një krim i thjeshtë. Ndërkohë, një tregtar i tjetër, që janë gjetur në paretet anësore, janë gjetur tek pjesët frigoriferike, që mund të futësh duart atje, kur kontejneri rrit në port, në Guayaquil, edhe kur vjen këtu, pra pa vajtur skane, atje janë kapur 7 kg, 5 kg, 10 kg, se ka që janë mund të vendosësh atje, është janë burgat, si ka lëshuar me njëri, i ka spaku, ata i kanë vënë në sekuestro, i kanë fikur derën. Ky tjetri, që masi ndodhi rast i parë, vetëm trefishoi buxhetin e reklamave në media, se ky është problemi i madh. Pra, të thashë edhe në stadium ku luti kombëtarja, doli ajo reklama atje.
U shfaq. U shfaq lartë. Po ishte tek ajo, po te ajo ku luaj ndeshja aty, ishte brendi, i brendi i kompanisë. Nuk ka rëndësi se ai brend është dikush ta bëj. Por ajo që bën sy është te ky rasti, kur ajo është në pjesën e jashtme të frigoriferit, gjë që do të thotë që jo domosdoshmërisht tregtari ka gisht në atë histori, se ai s'ka të bëjë me kontejnerin. Ka përfunduar në burg, i ka ngordhur në burg ato, janë burg, s'ka lëshur njerëj. Në rastin tjetër kur kokaina gjendet brenda në ark, pra do thotë që është mbushur që atje. Zakonisht, një kontejner, kur mbushet në Ekuador, funksionon në këtë formë. Merren kutit, arkat, që shkojnë diku te 2 kg. Skanohet, skanohet kontejneri bosh, dhe shikohet që ai nuk është i prekur. Bëhet kontrolli i ngarkesës, futet në kontejner, kalohet prap në kontroll, për të bindur që ajo është bosh, dhe kompania nga Ekuadori, i nisë dokumentacionin kompanisë shqiptare dhe i nisë bashkë me të kodet e sigurisë dhe fotot dhe skanerit, dhe i thot që është i pa prekur kontejneri, pra atje. Ndërko... Te faqja në Facebook të i bëjnë sot një spjegim, të arri përsëritim atë duke parë dhe material fotografik që ti ke përdorur, regjia ndimon. Po kam disa, në fakt, kam disa ditë që po mundohem që edhe të bëjnë një loj apeli, që kjo historit mos kaloj kaq thjesht. Kjo është një ngarkesë bananësh që ardhë nga Ekuadori, tek arka janë të shënuar dhe produkti dhe pesha saj ka ajo arka, 19 kg merë një arkë, 2 kg është vetë arka, shkon diku te 21 kg, dhe atë cesha e pesha, pse thëmë unë që janë 17 kg kokainat e brënda? Sepse u kapën, u panë, nuk është se dua unë tjena... Te e para po flisin gjithë. Te e para u kapën. Te e dyta tani, me numërin e kutive, sa shkon sasia? Sasia shkon në 1.020 kg, që me çmimin e shumicës sot, çmimi shumicës është që ti e merë të portin dhe qënë të baza e sigur, pa e nëzirë të këta që e shpëndajin, të grupët e vogle, se ajo është ngarkesë shumë e madhe, ajo është për tregun shqiptar. Tani, më pyetje tani se... Ajo kap një vlerë prej diku tek 25 milion eurosh. 25 milion euro. Sot me vlerën e zbarkimit të botës. Kjo është banane unë. Kjo është banane me shtrenjtë e botës. Pikërisht, për këtë gjë dhe mund që kjo është problemi... Mësia që këto, kjo kontener, të apet gjatë rrugës transportit në vëndet ku kalonë, në Itali, për shëmull, ka mundësi të apet? Apo së mund të bëjë sepse ajo vjen në kufi në borderin e fundit dhe aty kontrolohet? Zakonisht, kontejnerat kanë disa rruga, disa mënyra që ndjekin gjatë transportit. Ka patur rase kontejnerat kanë ardhë të hapur. Dhe tregtarët e thonë kërë ka ardhë hapur. Po ja u kanë hapur autoritetet italiane. I ka kontroluar italiane atje. Si është për kontrol? Po e ka hapa, i se ka dyshuar, ka dyshuar, ka hapur e ka zbrazur. Dhe aji argumenton që... Dhe aji, për ndaj gjendet me kodi unik të prekur. Pra ju thoni që s'ka mundësi... Në rastin konkret, dhe në rastin e 29 vjetorit vit kaluar, sepse po të shikosh, kur erdi? Erdi në prag të festave të fund vitit, dhe erdi në prag të piku të pushimeve, që ka dhe një loj, po të kish parasysh dhe një rritje të qarkullimit, dhe një kërkes më të madhe, dhe një ullje të vigjilencës. Pra, që të futësh një sasit të tjil, Lili, nuk e bëjnë do të ata ushtarët e vigjil të porti me pushdruri. Pra, kemi mbritur të pyetja, kush shihet pas sa historie? Sepse brënda një muaj, në qofë se kapet një rast, dhe a i iket, dhe nuk shojmë asgje, asin veprim, një kohë kur transportirë të tjerë, transportuës të tjerë, bizneset të tjera, edhe me një sasi, si shtoni ju, 5-6 kg, 7, dhe jenë burg dhe nuk dalin. Alba Exotica, tata Alba Exotica janë burg. Kush shihet pasaj historie? Po them, atë ditë që ndodhi kjo, unë kontaktova me disa nga tregtarët e frutave egzotike, kryesisht bananën nga në ta, dhe një pjesë e mirë e tyre më thanë që kemi hequr dorë, nuk marim nga Ekuadori. E marim Greqi, e marim më Shtrenjtë, po s'na e mbanë, e marim me Arka, ose e marim Maldzi me Arka. Ndërkohë në Shqipëri, u kap një anije, që është shkon të spakut. Si, dhe me thënë, nga Ekuadori nuk transportojnë... Shkojnë një amarë, shkojnë një pjesë e tregtarve, që kanë frikë, që të mos përfundojnë në burë, sepse u kapet në pjesën e jashtme. Që ata si janë pjesë e kësaj, nuk bëjnë përgjegjësi ata për kontejnerit, pra për pjesën e jashtme. A i bëjnë përgjegjësi për produktin brënda, për arkën. A i bananet ka, nuk ka atë mrapa. Këtyre tjerve që u shkapur tek trupi i kontejnerit janë burë, këtyre që u kapet brënda tek arka,
Nuk është e shumë sasi, ha? Po sigurisht dhe aty nuk është e shumë fishi. Dhe çfarë kanë bërë Tatvelit? Tatvelit kanë thënë më mirë ta blejmë shtrenjtë në Greqi, pra t'ia blejmë atij grekut me arka, po t'ia blejmë arka. Sesa të tentojmë ta sjellim më lirë në Shqipëri me kontejner. Sigurisht që u interesova edhe më larg se dje, në total trek volumi i bananeve nuk ka lëvizur nga vitet e tjera, pra është pothuajse identik. Për shkak të verës bie në krahasim me stinën e ftohtë të dimrit, në dimër sasia është pak më e madhe se tani, por prap volumi vazhdon tregtar të jetë, sigurisht është përqendruar në dorën e një kompanie e cila ka volumi më të madh aktualisht të bananeve, më sa duket. Po pse nuk mori vëmendje nga media fare? Tani është investuar për këtë ditë. Fakti që aty marrin në reklam, unë isha në emision ditën e hënë, kështu si ti, në kohën që unë flisja po për këtë histori, shfaqje reklama poshtë, brendi e saj kompanisë. Emisioni ku gjetja? Po, tek emisioni që unë tani, ajo, unë s'mu ta lidh do tani, s'mu t'i them se ka marrë parat ai nga i kompanisë, ai ka marrë nga i biznesi. Unë po kërkoj nga prokuroria speciale, që të mos merret me këto rastet e vogla, po të merret me rastet e mëdhaja, sepse nga rastet e mëdhaja na ndodhin gjërat e mëdhaja. Dhe ne do vim te pjesa mbrapa. Sepse kjo sasi ka që madhe... Mos të bërë një gabim ti këtu se mos është në një... Shiko, kjo sasi këto... ka që madhe kokaina. Nuk e frikti nga këto gjëra? Nuk është puna e frikës. Kjo është një gjë që do në të rokaste dera nesër. Kjo sasi kokaina, që sjell të sasit madhe paraje, na po në sjell vrasit. Ata të da... Ore, ai dumani që fliste lartë e poshtë, që a thosht ai dumani? Ai na tregoj ne, na dha me nynë e vrasjeve. Se po them menyn, na tha për këtë vrasje janë paguar 50.000 euro, për këtë tjetrën 100.000 euro, për këtë tjetrën 500.000 euro, na dha çmimet. Tani kush mund të paguajë sot 500.000 euro? Ai që punon në ndërtim. Kush është ai që mund të paguajë sot një sasi kaq të madhe parash? Sigurisht, këto para që vijnë në këtë formë. Tani si ka mundësi që emri i kësaj kompanisë, Banana King është kjo apo jo? Jo, kompania Ziko kompani, brendi, ajo ka blerë brendin Banana King dhe është vetëm kompani që i merr që me kutitë e veta direkt atje në Ekuador dhe ka përfaqësues direkt në Ekuador. Po si përmendet shumë tani kjo dhe nuk ndodh asgjë. Tani si e shpjegon ti këtë? Tani ti tani gazetari më me përvojë në këtë vend në këtë lloj investigimi në këtë. Ylli, deri tani un kam pasur dy mënyra të trafikut të kokainës nga Amerika Latine. Një mënyrë ka qenë një pjesë e grupeve kriminale organizator kriminale kryesisht, e krijonin një kompani vetëm e vetëm për të bërë trafikun e kokainës. Dhe është rasti i Arbery Garden, aty që u kap me 813 kg. Pra, ata e kishin krijuar kompaninë, pra bananën e kishin mbulim. Qëllimi kryesor i tyre ishte kokaina. Ndërkohë, kemi edhe variantin tjetër, që janë kompani tregtare, të cilat ose përdoren nga krimi organizuar, sepse ata kanë një volum shumë të madh dhe është e vështirë ti kontrollosh. Madje kjo kompania që po flasim ne në port, kur vijnë kontenerët e saj, kalojnë me prioritet, ta tjerë presin radhë. Se ajo ka volumi më të madh tregtar, edhe prandaj ata i rrin gati duhet të paguajnë pjesën më të madhe të taksave atje në dogan, pagon gjeron shumë më të mëdha, sigurisht kontrollon drejt. Ajo vetëm marketingu sa i shkon. Pra, parë në këtë prizëm, ne kemi parë dy lloj mënyrash të trafikut. Pra është e para kur organizatat kriminale krijojnë kompani fiktive vetëm për të sjellë kokainën dhe bananën e shkarkojnë në duhet, e mund ta nxjerrin edhe me çmim fare që shëra në treg ose se nxjerrin fare, se thashë e kanë thjesht mbulim, ose në rastin konkret ata ruajnë kompaninë të mëdha. Kjo kompania deri tani, pra Ziko Sha si e ka ajo, deri tani ka qenë më pak ekspozuar se po kapeshin këta tjerët me ato 12 kisha, 50 kile, 20 kile, po kapeshin këta. To dole nga rruga, se janë burga ta, ca tjerë janë arreshpije, se pak kanë ngelur, i ka zënë frika tani. Pak me edhe pse është një produkt që ka një marsh fitimi interesant, se ndrysh ata do të ndaloni si biznes. Në rrasin konkret, ajo që të rejtë vëmëndin është, ore, si shte mundu, në rrasin e djetorit, policia dhe prokuroria vunë në levizje, u shkarkua kontejneri, shkoj shoferi, e mori kontejneri, i dole në romanat shoferit. Pra. I morën dhe ca arka tira, se ca u këshin betur atyre. Pra. Vajtit e magazina i të nesme njëftoj, të kompania që mua më dollën ca grabites në Romanat. Kompania e mori direkt drejtusin më të lartë policisë dhe i tha, na ka ndodh një grabitje bananës, i thonë. Dakord të në këtatë policisë, ne do të vim nesër në orën 9. Ata shkuan në orën 11. Pra, me 28 orëve nesër, u trajtuan në fillim si grabitje e thjesht bananës.
Dhe në rasti konkret, po të shikosh reagimin, është pothuajse se ndodhi gjë. Ndërkohë që dyshimi deri tani është e kalvizur një sasi shumë e madhe dhe për të dytën herë brenda 6 muajsh autoritetet tona të sigurisë kanë dështuar, kanë çeduar. Pra, ata e kanë marrë pa e çuar në skandal. Atëherë mendon që janë struktura të rëndësishme të shtetit që e favorizojnë kompaninë apo? Sigurisht linja e trafikut për mua shfrytëzon ke gjetur kompani më të madhe. A ka djeni, a s'ka djeni, deri kush e përfshirë kompania, këtë du të gjejë prokurori, se për atë punë, pra në i bëhet hetimi, a është i përfshirë, apo po e përdorin kokë turku. Por, unë mora, si krasim rraset e tira. Në rraset e tira, ati e kanë gjetur në kapakët e frigoriferit, dhe është në burgej. Por në këtë rrasë, por nari ku është? Është në mesat di unë, ndodhe shtetë bashkuarët Amerikës, nuk është në Shqipëri. Dhe, në kësaj kompania, po. Dhe kompania vazhdo punën, di isha në port, vazhdonin ata, vazhdonin puna. Tani, problemi tjetër është në port. Ore, si shte mundë, porti i Durrësit, nuk është asë porti i Anversës, dhe asë porti i Rotterdamit, që kalojnë mbi 20.000 kontejnerë në vit. Si shte mundër më dha, ty t'ja u marin dorë për dorë, ti të kesh gjitha të siguri portuale, ta kesh të mbulluar me kamra, dhe që të i dërisht, ty të lëviz kontejneri, pikërisht kontejneri, i cili duhet ishte në zonën më të monitoruar, në zonën e risku. Pra, cila është kjo fuqi madhore që i bën shurë dhe me mecë atat portit, se pasaj kalujmë të pjesa tjetër. Kush është interesuar të kontrolloj sigurinë e portit, cilët organizata sot janë të afta të marrin përsi për operacionet tila, sepse thash, bën një pyetje thjesht, tregu kryesor ku shitet kokaina është Bashkimi Evropian. Atëherë, pse trafikantët tanë nuk e zbarkojnë në Anvers, apo në Rotterdam, që e kanë më afër me tregun atje, po e sillin Durrës për ta çuar prapë në Europë. Pse e sillin Durrës? Sepse është më lirë këtu. Në qoftë se ai zbarkon në Rotterdam, 25% e kërkesës ikën. Është për të paguar aty, të pagoj haraçin dhe atje. Po ndoshta edhe këtu e paguan. Këtu është më lirë. Këtu është të shkon diku te 300.000 euro një kontejner, se sa keti brenda pastaj është fati jot. Por jo më larg se dje, po i ke ndjekur lajmet, dolën në gjykatë, marinarët e një anije ishin ca rusë, Filipinas, Ukrainas, i kemi arrestuar në ata, dhe i mbajmë këtu, i kemi lënë, u kemi marrë dhe pasaportat mosikit, një piesë, i kemi blokuar dhe anijen, e ka bërë spaku këtë punë, i kemi vendosur sekuestro, ata po sillin qymyr nga Kolumbia, brënda ngarkesës me qymyr, pra brënda ngarkesës me qymyr, u gjetë, një sasi, një çantë me 25 kg kokainë. Për atë rast e kemi bllokuar anijen. Në pronari është kjo. Po, ky është, me sa dim, po është pronari i Ziko kompani, po presidenti nuk e di se ka i kompanisë, Trifon Murata. Do të zbanon këtu kim duhet. Shteta shqiptar është, po jeton Shtetet Bashkuara të Amerikës, sigurisht ai ka sot kjo është kompania më e madhe në treg në Shqipëri, ka volumin kryesor të frutave egzotike, kryesisht të bananeve, por flas që ky është rasti i dytë dhe unë nuk do të merrem shumë me këtë histori me kompaninë sepse dikush do ta sjellë. Po më çudit fakti që si ka mundësi që ne përdorim disa standarde, ha, për ngjarje më të vogla, ne të thymë mes. Po e qartë duket jashtë. Për sasi më të mëdha, ne kemi një tjetër qëndrim. Atëherë, o duhet ta gjejmë kush shihet mbas kësaj? O ata personat që janë aty, janë të përfshirë në këtë histori, dhe kanë darë pjesën e rushvetit që është paguar për të kaluar atë kontejnerin në Durrës. Tani, zotë Gjergja, partnerët, a janë të shqetësuar për trafikun e kokainës? Sigurisht janë të shqetësuar, ka patur një... Shpesh dhe gjojnë për shumët që për shëbat, ky që problem një zëgumisht një madhë. Por ndërko, mos është dabë standarda në Shqipëri nuk e qajnë shumë, se partnerët të nuk lënë gjipa thamë, e ke parti partnerët. Doli sot anë një grupë shqiptarë, shalë, edhe Britania, edhe kështu të bëjë në ngradë, të bëjë kështu. Filluan me salion të parin e të gjithë. Dekord, më dekord, gjitha këto, bëjë gjitha. Po partnerë dhe anë për këtë gjë që ndodhë këtu, qëfar bëjnë? Zyra e Agjensisë Amerikane të Luftës Kundër Drogës në Athinë, që mbulon krejtë Ballkanin, e cila ka patur vazhdimisht prezencë në Shqipëri, tashmë do të ketë një filiale edhe në Shqipëri direkt për këtë punë. Sigurisht që ata i ndjekin linjat e trafikut. Ne dashur pa dashur, kur lëvizim me sasi të mëdha, tërheqin vëmendjen e tyre. Vetëm para pak ditësh ishte një reagim i prokurorit antimafis italiane
ku u thoshte holandezëve që u kishim lajmëruar ndrangheta shqiptarët dhe marokenët do të kontrollonin trafikun e kokainës. Pra, problemi jon sot është që duke rritur këtë volum të trafikut kokainës, edhe cili ishte motivi kryesor, thoshte prokurori antimafias, sepse Shqipëria është një shtet jo i korruptuar, thoshte ai, po shumë i korruptuar. Nuk është i korruptuar, po është... Shumë i korruptuar. Përfundimisht i korruptuar, ka dashtë të dhe. Prandaj, ti mund të futës asi ka qëndua, sepse thashë, ti mund të shkarkosh në anvers, pse sjell tu, dhe të qësh prapa tje, sepse të bje më lirë, sepse jemi i sigur tu që nuk do goditesh, dhe prandaj e sjell tu. Thashë, me këtë vlerë... Tu e ndanë, ha, me të pjesë të vogla? Ndajtë, sepse ajo nuk është, si të mund, nuk është malli vetëm i një organizate. Janë disa organizata të cilat e marrin, e coptojnë, dhe ti mund të kapësh më vonë me 5 apo me 7 kg, po nuk kap do të tërën, nuk kap do të gjithë ngarkesën. Po që të lëvizësh një tonë kokainë nga Amerika Latine dhe të sjellësh në Shqipëri, thash me vlerë 25 milion euro, a i bën një fushat zgjedhore, ylli. Fushat zgjedhore ati që fiton, jo ati që humbet. E ati që fiton, kushton aq. Qartë. Kështu që trafiku i kokainës, sidomos gjatë vitit fundit, po e them vitit fundit sepse janë raste shumë flagrante. Në 13 qershor, pra rreth një muaj më parë, u kapën dy shqiptarë. Ta komunë e Parisit ishin kapur për atë fundit ato, aty jetonin. Ishin kapur me heroin. Ishin për burgun këtu, dolën, ikën me 2.2 tonë në Peru, në Lima, Perus. Në Lima, 2.2 tonë. Ka port më duhet. Po, 2.2, në Peru, ju ata po e bënin gati dhe të nëzirin, sepse nga Peruja, Peru ishin nga vendet prodhuse, Ekuadori vetë nuk është vend prodhus. Është vend transporti, ata e nëzirin nga Bolivia së nga Peruja. Po, e që më dëmë përshka të portet. Sepse kanë portet e rëndësishme, portet e mëdha, ku ti mund të kalosh, dhe për në kalosh, ose Brazili vetë. Peruja nuk ka, po. Dhe qëfar bënë ata? Ata u kapën duke përgatit, duke kishin porositur dhe kishin përgati një ngarkesë për 2.2 tonësh, që e kishin tretur në vaj asparagu, në konservat me asparag, pra e kishin bërë në formë lëngu, pra ata kishin punuar edhe me kimisë. Dhe pagesa, thoshte policia e Perus, do bëj me bitcoin, se ti po flisje për hakerat që për. Pra këta që ne na dukeshin para 20 vitesh bandit, pa po pagoni në Peru me bitcoin, me kriptomonedë. Krasuar me këto që po të them, kush është problemi tjetër? Është problemi që diskutuam dhe pak më parë. Pra, sektorët kryesor të policisë dhe të prokurisë që duhet hetojnë këtë lloj krimi, kaq të fuqishëm, këtë lloj organizata që kanë kaq shumë buxhet, që investojnë kaq shumë, janë sektorët më të keq paguar, më të keq pajisur. Pra, ne kemi sektorët e krimit ekonomik, të antidrogës dhe të krimit kibernetik, që për mua janë tre sektorët kryesor të luftës kundër kriminalitetit, i kemi sektorët më të keq investuar. Dhe kjo për mua bëhet qëllimisht, sepse nëse funksionojnë këto tre sektorë, atëherë çdo gjë tjetër bëhet më lehtë për pjesën tjetër. Dhe e fundit që dua të them, e peti një ngjarje para dy ditësh, një gomone që filluan e ndiqnin grekët, Frontexi, e ndoqi Frontexi. Frontexi është policia e Bashkimit Evropian që ruan kufit e Bashkimit Evropian, që është atashuar rridhen Malgramuzit ato, dalin patru, edhe në kush i kam gjetur ata, edhe në Sopik i kam gjetur në Gjirokastër, edhe në Devoll i kam gjetur ata. Rrinë, se ata nuk, pse erdhën vetë ata këtu. Dhe po ti shikosh, ti vesh Gjirokastër aty te hotel Çajupi i vjetër, do shohësh ti targa gjermane. Megjithatë se policia thotë ai, makina e policisë gjermane, çaj Frontexi. Që ka ardhur dhe rri aty. Pse? Se s'ka besim tek ne. Tani këtë ndoqi dhe ky Frontexi. E ndoqi i pari Frontexi. Lajmëroi nga Greqia. Dhe se kjo është histori tjetër e bukur. E ndoqi Frontexi, pastaj ju futën italianët me helikoptera ata me mjete çes kanë ata. Na lajmëron dhe ne. Skafi kishte 3 motor me 300 kuaj fuqi secili. Ky që ai skafi që donin kapin, që donin kapin. Ai skafi ishte 11.5 mos gaboja 13 metra i gjatë. Zakonisht lloj skafesh. Ta kam thënë edhe një herë tjetër. Kto janë skafet që trafikantët shqiptar i përdorin për të çuar kanabis në Turqi. Pra nisen nga 1 deri në 2 ton, kaq që kanë. Minimumi e kanë 1 ton, maksimumi e kanë 2 ton. Marrin gjithmonë mbi 1 ton sepse është rrugë e gjatë dhe nuk ja vlen baraqiran, po kem pak. Për 48 orë ata zbarkojnë në brigjet turke. Dhe llogarit kalojnë një hapësirë detare të dy vendeve që janë në konflikt me njëri tjetrin, Greqisë dhe Turqisë.
I kalojnë këtë. Po, bëjnë funizim aty, po janë kapur rastet. Mm-hmm. Janë kapur rastet, janë pres. Dhe këto lloj skafesh kaq të fuqishme, se s'ke pse të mban një skaf kaq të fuqishëm për të vajtur në Itali. Se ja kusht. Zakonisht to çojnë kanabis dhe nga Turqia sjellin heroin. Janë si këto që nuk deli rruga bosh. Po pra, sjellin heroin. Ndërkohë janë konstatuar herët e fundit që të sjellin dhe kokainë. Dhe ai skaf, sigurisht vjen nga ajo. Ai skaf lajmi u tha, lajmi vjen nga Turqia. Lajmi u tha atë ditë që skafi dyshoi se ishte me kanabis. Ndërkohë ata nuk e kapën dot skafin. Skafi vërtet erdhi nga Greqia, po nga Greqia nuk vjen skafi me kanabis. Ne çojmë kanabis në Greqi. Yeah. Madje kalojmë në Greqi për ta çuar në Itali. E para, e dyta. Skafi u tha po shkonte në drejtim të Malit Zi dhe nuk u fut në Mal të Zi, po u kthye mbrapsht. U kthye mbrapsht. Gjithto që u ngritën në ajër italian, Frontex, shqiptar, si ka pëndot, skafi u ka humbur aty, ka qenë me mbulesë skafi, ti nuk e shikoj dot në helikopteri dhe nga sateliti, se dolën fotot skafit, po nuk tregohet çka kishte brenda, ai ka qenë i mbuluar. Skafi ka ndaluar në grykderdhje të lumit ishëm. Nëse të kujton kjo gjë, grykderdhje e lumit ishëm, është ai vendi ku bëjo pista kur ai piloti italian Guido Andrea Guidi, po amu aty është, ajo është. Ai ka zbarkuar aty, ka shkarkuar aty, ka dalë prapë në det dhe ka djegur atje ku gjetë gomonja në godull të Laçit. Domethënë ka djegur dhe skafin dhe është shkarkuar, prandaj është hera e parë që digjet skafi. Pse e kanë djegur skafin atë? Po që të mos mbeteshin gjurmë, mos duke që ishte bësh. Skafet me kanabis nuk digjen, ato futen në grykderdhje të Cemanit ose të Vjosës, futen në për shtratin e lumit, braktisin aty dhe ikin. Në rastin konkret, gjurmimi është bërë nga një informacion që u ka ardhur, shikoj sa është ajo. Po shikoj sa është ajo tani. Ë? Sa është ajo? E digur, shikoj çfarë pamje ka. Jo ta shikosh. Digur se është mbledhur. Jo ta shikosh sa ka qenë ajo në pamje real, se ishte fotografuar nga ajri, ai ishte një foto që kur ishte në lëvizje. Pra, dhe dyshimi është që ajo ka zbarkuar një sasi tjetër prej 1.2 tonësh. Kokaine. Pra nuk ka qenë me kanabis, nuk vjen një gomone e kësaj fuqie, ë me 900 kuaj fuqi, për cilë ashash nga Greqia, që ne e funizojnë. Kështu që edhe kjo është një ngjarje që u dha ditën e parë dhe kalojnë heshtje. Por është një ngjarje që të regon dhe njëherë se çfarë potenciali po shkojnë këto organizata tona kriminale, dhe se ne dashu pa dashu po bëjmë i të rëndësishëm. Sigurisht me lejen dhe miratimin e ndragedes italiane, të tahme prokurorët italian. Ne kemi marrë përsipër operacionet të tyre. Po i fort kështu për të... Ne jemi... Racet që ti që ne jemi shumë aventurier, marim përsi për operacionet jashtëzakonshme. Herën e fundi që ishe aty mba mënd, ata këshin marrë një, këshin sajuar një ekspedit, këshin marrë siguruar një burs, këshin marrë ca studenti, këshin hipur në Monte Carlo, për të studuar faunën në Mesdhe, i këshin quar në Brazil, këshin mbush me kokain, dhe do të qonë kokainën në Australi. Ishin shqiptarë që këshin bërë këtë punë. Kështu që parë në këtë prizëm dhe parë në këtë nivel kemi vajtur, duket sikur këto që flasim, si është ajo shprehje popullore, që thoshte ajo nusja, ishte vajtur Ereni te shtëpia e burrit dhe i than si shkoni, i than atje. Me ç'dëgjoj, i tha ajo, lumja unë, me ç'shikoj, mira unë, dhe puna jonë. Ne jemi në këtë situatë. Tani, paralel me atë ditë që, domethënë datën 17, ku konstatua kjo dhe u bën 20 arrestimet zoti Hoxha. Më ndjek apo të ka shkruar? Po, jo, po dëgjoj, po dëgjoj. Ka shkruar në një kësaj. Jo, po dëgjoj për ka gjë. Ora ka lajme plot, po. Jemi në sezon, ka filluar sezon. Po këtë datën 17. Po se u hap sezoni atë ditë. Te ura në fush kruji, e ura që ka mbi kalim, mbi kalim. S'ke nga ikën as majtas as djathas. Aty mbaron procesi të vjen dikush. Sidomos kur je për të shkuar për ndërtim të Laçit. Sigurisht. Sepse aty je me minimumin e shpejtësisë. Ti je në ngjitje. Po sepse mund të ndahesh edhe në dy rrugë kur vjen. Kur je për të shkuar është problemi. Tani jemi në kulmin e sezonit turistik. Ndodhi një ngjarje shumë tmerrësisht e rëndë. Kjo do të vriten në tre të rinj. Çfarë ishte kjo masakër tani? A mundet të përveç saj skemës që e kanë parë të gjithë, dhe jenë në ndimon dhe me fotografi dhe tyre. Që rastisht ata... Po, kemi nëzirë, kemi publikuar... Ata djenë, për shumë, mund të takosh në rrugë dhe mund të bësh dhe shakare. Qëna të rinjë, të pashëm,
Të tre po mundu të, po keni foto, se kjo që ndiqe, për si ndë flestë, që ndoshta është bërë për këte. Po në që keni foto, veproni pak më shpejt të treve. Së pari, Juli, ne sigurisht kemi... Jem të rinjë tani, tani 20 vjeqarë, dhe për shumë, po ti takosh ta për balë, mund bësh aka, mund të qeshish me ta, dhe bësh, në më thënë, nuk mund të amendo shkurë që këta janë, për shumë, njërës të cilët nuk do t'jenë pas gjysmore për shkak të tu kemi mbritur ne. Atërru, tir... A i gjenë në foton e treve, ka foto plotë, dhe? Ti rri, pakëm disa herë që të kam paron, në disa ambjente, në qenë në Tiranës, që ka ndajur dhe këtë njërë. Po ka ndajur. Po që vetëm nuk i njef. Po, në base dhe mund të kjef, mund të shkëmbojsh në i batut, se ta nuk janë njërës që, nuk janë... Gjenitë. Në jetën e përdiqme, nuk janë gogol, njërës janë, si bilis janë ma legros e tjerët. Por ata të rejqenë vëmëndin, sepse janë me shëqërus, janë me atëm njërës. Tani sa ta gjenë ata të tre bashkë, por u akuzua, u tha tani që shënjestra ka qenë brillant, brillant e ka patrë e me në shkedi, brillant Martinaj. Pse? Ilu, se pari njerë, unë gjerë rasin që të shprej në ushtrime familjeve të tyre, dhe unë e kam quajtu ditë në hënë, pra datën 18, e kam quajtu këthimin e njerës nga 61 njësit administrative që ka Shqipëria. Dhe mund të kemi në sfondë, nuk ka, se këtu nuk e shikon në askush, kupton në vetë mund me tani në shkëmë. E quajta si ditë, ku një nga 61 njësit administrative u këthyën në agjensi funerale. Tre varime, tre të rinjë në një qytet brëna ditës, to një gjare ndodhë në 97, 98, 99, e fundin më i mëndon ka ndodhë në fund të dhjetori 2018, nuk ka pasur të këti nivelli. Unë nuk do të merim shumë me këto detajet e vogla të kjo një gjarje, po do të them diçka tjetër që deri tani, sepse jemi marrë akoma me detajet. Që të organizosh një gjarje të këti nivelli, Yli, sigurisht që kjo ka një kosto të madhe. Pra, ku flasë kosto të madhe, një kosto financiare. Kërkon një grup personash të përgatitur, ekspert, që mund të realizojnë të loj atentati. Si, si? Kërkon, thash, një ngjarje tillë, ka një kosto të madhe financiare. Ata kanë ndjekur, deri tani, ne kemi gjetur dy makina, dhe një tretë është dukur. Pra, vetëm vlerë atyre makinave, sa shko? Janë foto e dobut, nga i regjia nuk është... është një komand, nuk i kam parë, o, i kam parë njërzit. Po teme jam dobut. Më tepër... Shiko, unë jam shumë e abitur, e kuptonë. Më tepër ndiqe se... Shë 20 vjeqarë. Më tepër ndiqe se qarë, se qfarë... qfarë ka ndodhur. Pra, kjo skuadrë që ka marë përsi për të ngjarje, mua më rezulton që gjatë vitet e fundit është për herë të pesë që delë në terren. Ta është një skuadrë e njohër, thote, e njohër për të punë. Është një skuadrë në 100% e saktë. Nuk ka gabur asë njëherë. Nuk është jeto që dilte e i dumani në gjdo dy njëjarë në një i blokoj automatiku. Këta ka një veçanti. Kur dalin këta, në vëndin e njëjarës, ka minimumi 30 gjoja. Janë shumë të ashpë. Janë shumë të ashpë. Gjashjet kishtë e në këtë rastë? Janë shumë më shumë se gjashjet. Veprojnë si skuadron komando, dhe elementi tjetër, edhe në rasin konkret, është një video që unë e kam dzirë, mos gaboj për dje, ata e kanë djekur makina. Dhe djekje makinës, ju lish, mesaj, se të bështë njarje, dhe këta kanë qëlluar në mesë, edhe njarjet e tjera këshu kanë dodo. I kanë bërë në akse, pra, a imbi kalimi i fushkrujës, është hinka që mbledh gjithë trafikun e veriut për të ardhë në kryë qytetë. Ose nga kryo qyteti për të shkuar në drejtim Kosovës dhe në drejtim Malitëzi. E ajo është hinka, pra ndaj i blokohet në... Kjo e të se në qërgulloj në tru, a ty mbetet gjithmon njeriu. Kjo është aks kryesor, dhe ngjarja ka ndodhur në pikun e trafikut. Dhe autorët, zakonisht, që lojnë dhe ikin, se gjë e parë është ikin, se mos i kapin. Ata nuk e kam patur frikën zero, ata s'kam patur frikë fare, që mund të kapin. Janë këthyrë dhe... Dhe jo, vetëm që janë këthyrë, po them. Po dhe i kanë hedhur lëndë djekse makinës. Hedhja lëndës djekse, ka mesaj, Juli. Ka mesaj. Që dhe sotë? Do të dikim të gjallë. Sepse ata të vdekur ishin, nuk ishte nevoj të dikje. Pra,
Kjo skuadër thash është hera e 5 që del. Pse po ta përmendë? Po ta përmend që ata që kanë bërë këtë ngjarje nuk janë aty po i kërkojnë ditët e fundit. Doli një listë dhe thoshin prokuroria kërkon të thirret Hasani, Hyseni, Tajmra, që janë këtu ata. Po. Për të lënë për të shfryrë këtë presionin e madh, që ja këta mund ta kenë bërë. Ndërkohë që të nxjerrësh nga qarkullimi, pra të nxjerrësh në rrugë këtë lloj skuadre vrasësh, do duhet sasi e madhe, aty nuk është një grup që ka organizuar, po janë të paktën 3 ose 4 organizata që kanë bërë atë goditje, se s'mund ta bësh dot. Ai djali që nxorret ti në foto nuk është ata dim që mund të vritë kollaje. Ky brilant, ja? Nuk është ata, nuk është ai që kollaj i arritshëm, ai djali Indiri. Pra nuk është njëri kaq. Pavarësisht se ditën e parë u tha që ai dyshohet për vrasjen e një pjesëtari të forcave speciale, për vrasjen e një polici, por në fakt për vrasjen e atij 26 vjeçari të FNSH-s, Julio Preles, mos gaboj, në 50 tor të 2020-s, kur ka Covidit, po më mend ai polici u vrap se bëri se nuk uli dritat e gjatë. Ndërsa e senatën. Ky është ka dalë i pafajshëm, çështja ka shkuar në gjykat, ky s'është aty, se kanë parë emrin e këtij. Janë dy persona të tjerë. Pra, po ta shikosh me letra. Ata që paraqitë po, me letra, ai ishte tërësisht i pafajshëm për ngjarjen që akuzojnë. Pra që të arrish deri aty, do të thotë që struktura që ka marrë përsipër atë është një organizim i cili ka harxhuar para të mëdha, ka gjetur një skuadër thash që nuk ka dështuar deri tani, të paktën me Sadiu. Nipin e këtij rajës. Çfarë ka kë? Nipi i rajës dhe kë futin tjetër? Futin dy. O Julli nuk kanë nxjerrë vetëm atë, se tani kjo është histori është nipi i filanit. Histori që kemi ne në Shqipëri. Po. Është ky thotë është nipi i deputetit. E bëjmë lidhjen atje. Po mirë, ai vllai i deputetit, që është babai i këtij djalit, atje në zonën e Sadiut është faktor më i rëndësishëm elektoral se vetë deputeti. Se kjo bëhet tani për ta lidhur. Tani, çka ka ndodhur me këtë histori mbrapa? Dhe kjo është ajo, si them unë, ajo zhurma që e treguan pak më parë ata ekspertët e elektronikës që kishim ne këtu. Pra, bëhet një zhurm tjetër që të harrohet zhurma e madhe. Ti thua domethënë autorët janë tani. Po kush është shkaku? Ti si e mendon tani me eksperiencën që ti ke? Jo, shikoj, një minutë. Çka po ndodhën? Tani del në media dhe thuhet, "Do thresim Artani, Nyllin, Filani, Filani." Po pse kshu gjendet ajo? Ja i thirret ja ata. Ti do t'i thresësh ata. Çfarë provash ke ti që janë ata? Cilat janë provat që janë ata? Ndërkohë po them, kjo skuadër vrasësh, kjo që ka bërë këtë ngjarje, është hera e pestë. E kam i bëjnë në mes të ditës, më qellojnë në mes ditë. E di ku kanë bërë një vrasje tjetër në autostradën Tiranë-Durrës. Nuk gabojnë ata. Dalin rrallë, po kur dalin, ata të fikin derën. Dhe nuk janë kapur asnjëherë. Po me kë lidhet kjo? Dhe unë prandaj po të them që këta nuk është një grup i vetëm, por janë 3-4 grupe që kanë bashkëpunuar për të bërë ky atentat. Tani vim te pjesa, te pyetja që bëre ti. Ore, kjo është një ngjarje e shkëputur që pa pritma të tyre ata çon ato rad diellin kokë, mrrmbyen armët dhe dolën atje te mbikalimi i fushkrujës, se poshtë mbikalimit ka kamera, sipër mbikalimit s'kishte kamera. Po ja ata aty që luan mbi kamerë. Aty ku s'kishte kamerë. Pra, kjo është një ngjarje e cila nuk ndodhi pa pritur. Ka të paktën 4-5 vite që po ndodhin disa ngjarje në taksin Lezhë, Fushkruj, Tiranë, Durrës. Unë e quaj trekënd që i Bermudës i krimit shqiptar. Ti thua, këtë e bënë... Kjo është një vijim, vijimësi e ngjarjeve. Një pra, përplasje... Nuk janë të shkëputur, ato ti, është një gjë... Po, sigurisht, është një përplasje e grupeve kriminale. Kjo ngjarje, me këtë pasoj kaq të madhe, mos mendoj që e mbylli këtë histori, për kundrazi. Problemi, unë e shoh problemi tani dhe mbrapa. Sepse mbas kësaj do të thotë që nuk do të falet më askush. Dhe në qoftë se ne nuk zbulojmë dot, deri tani ne nuk kishim zbuluar dot vrasjen e policit që u vra. Vrasjet e policit që u vra në mes të Laçit. Po tani edhe si mund zbulohen tani këto me gjithë kriminalitet që ka këtu? Tani, Ylli, tu vjem tek ajo pjesa që po flisim pak më parë. Ato parat e kokainës, ku vënë the ti? Ku vënë? Dumani tha që ishin paguar për një atentat deri 500.000, unë di një gjarë tjetër që e paguar 1 milion euro. Atëherë këto 1 milion euro nga vinë? Këta e vinë. Ato arkat që humbin në Durrës, nuk humbin kot. Ata, kur përplasin këto grupet kriminale në Shqipëri, nuk shkojnë të gjykata administrative.
ata nxirin atë skuadrën në rrugë edhe ajo bën atë që bën. Dhe të kaldatën. Ke parti në një autoritet shtetëror të flasin pas ngjarjes? Kryeministri, ministri, në një titullar tjetër i lartë, asnjë për këtë ngjarje, asnjë zero. Zero. Vërtet ishin ngjarje shumë e rëndë, po them. Por më e rëndë është ajo që vjen mbas kësaj. Ajo që vjen mbas kësaj. Dhe një herë, cekëm ngul që kjo mënyrë dhe kjo zhurmë që është bërë për të thënë që kjo vrasje ka ndodhur në zonën e Fushkrujës, nga grupet e Fushkrujës, janë sa fshatra aty, Zez, Nikël, Halilaj, janë një seri fshatra, në rreth e rrotull, që gjithmonë thuhet që janë problematike, ose si janë, ka pas, vazhdimisht ka pas ngjarjet. Vazhdimisht, që kur kanë filluar gazetarë, aty janë marrë, mbaj mend që në 96-ën me radhë aty janë marrë, edhe nga Trevri, po më mend stadiumi Kemal Mustafa, ylli finalen e botërorit 98-s, Brazil-Francë, janë vrarë tre veta. Nga ajo zonë ishte. Po, atë natën e finales, mu para ka qenë një pizzeri e famshme para, në kratën e stadiumit Kemal Mustafa, mu aty ka ndodhur një gjëre. Tani, kjo nuk është histori, pra nuk është ngjarje dhe nuk më duket nga të dhënat që është organizuar nga aty po, ku po kërkohet hetimi. Nuk më duket si punë e bërë nga ta aty rreth rrotë. Ku i mendon ti? Është një organizim më i madh. Është një organizim më i madh. Janë organizata mafioze që kanë këtë fuqin që të kalojnë këto një tonë shtë në Durrës. Ky Brilliant Martina i afërt i Bis Martinez? Është djali i Xhaxhait, kushëri i parë. Dhe e keqja tjetër është që është djali vetë. Po, thuaj, aludohet që afroi ideja ishte që synohej ky Martina. Është një përplasje e dy grupeve, domethënë dy grupe. Sot janë bërë disa grupe se janë bërë me aleanca, po dy palë, të cilat kanë bërë aleancat e duhur. Diku ai shkruan te vetë në shënimet e vetë në Facebook kur ajo është një pjesë, ajo është një pjesë ylli që, si them, ajo është një pjesë që ne mund të merremi kur një tjetër brenda rrave tyre, si punë Dumanit, të ndihet i trembur dhe të flasim me saksi. Sepse ajo që ne kemi parë deri tani në terren, ne kemi parë. Më thoni ju thoni që kjo është një ngjarje me krimet ngjarjen me krimet në pashme dhe a mund të ketë një përshkallëzim? Sigurisht. Që thoni është e lidhur? Sigurisht është një zinxhir vrasjesh. Nuk janë zbardhur vrasjet e më pashme. Atëherë ku erdhëm ne? Erdhëm te kjo ngjarje, te kjo masakra. Dhe kjo është masakër. A u kap ndonjë autor, a dinë njëri të arrestuar deri tani? Jo. Çka kemi gjetur deri tani? Po si ka mundësi që kemi shikoj ulë. Duken në këtë mënyrë. Janë gjetur dy makina të djegura në dy drejtime të ndryshme. Në dy drejtime të ndryshme. Për të ngatruar. Po sigurisht. Po sigurisht që ata kanë vrarë mendjen. Dhe ata mund të jenë duke na dëgjuar ne tani. Prandaj do të kontrolluan ndonjëherë. Duhet të programojnë. Do të kontrollojnë ndonjëherë telefonin, po se shkruajnë te vetë ata, se thonë ora. Se bëj. Me the gabim ti. Po. Shikoj thotë mbahet drejt thotë thua, po. Tani, në këtë kjo lloj ngjarje, me këtë lloj bilanci me tre të vdekur. Në aksin kombëtar që thash, jugu dhe veriu kalojnë mbi atë urë, s'ka rrugë tjetër. Po. Nuk ka rrugë tjetër. Ajo urë dy kalimsh është. Bilesa. Mbam mend sa herë është anulluar. Është kryqëzim aty, ndahet në. Mbam mend sa herë është anulluar ai tenderi dhe pastaj koncesioni për të zgjeruar pikërisht ky aks rrugor. Kashar. Ky ka 3 milion shqipë. Ah, i famshëm. Sa herë është bërë? Deri sa të bëhet a i koncesioni, te kjo hinka do kalohet. Dhe ata goditën mu te hinka. Ata e kishën studuar vëndin, për kush e gjithë të garanci e tyre? Nga buron gjithë kjo garanci. Pasaj, si mund të nëzirë është ti, thashtë e njëherë, një skuadër kaq perfekte, ka kosto e. Kush mund të përbëlloj këtë kosto? Të kosto mund të përbëllojnë vetëm organizata kriminalit thashtë që mund të kalojnë në Durrës të një tonshët. Se vetëm me aq para mund të përballohet një organizim i tillë. Tani jemi te faza tjetër. Pra, e kaluam tek faza që na ndodhi vakia. Kemi tre të vrarët. Nuk është kapur askush. S'kemi bërë asgjë nga këtu e më përpara. Tani e dim mrapa që do të ketë kundërpërgjigje, se do të ketë. Se do të ketë. Se këto grupet bëjnë çfarë bëjnë? E nisin si mos përputhje faturash, larje sapësh i themi ne, dhe e kthejnë në hakmarrje. Dhe pastaj historia mban këtu si ç'është kjo. Dhe pastaj historia nga faturat e kthejnë këtu thotë. Pastaj historia mbaron vetëm kur një nga palët i mbarojnë parat ose i goditet lideri, i pritet koka. Nuk mbaron ndryshe. Heqim rastin kur shteti ndërhyn, po deri tani ne kemi dëshmuar, pra ne si shtet, që ende nuk kemi gjendje të kontrollojmë. Dhe ditë mbas dite, javë mbas jave, muaj mbas muaji, nuk po ndodh që
Agjencitë e zbatimit ligjit po e rrisin kontrolin ndaj krimit organizuar. Po ndodhte e kundërta. Janë organizatat kriminale që nuk mund si quaj më banda, janë organizatat se kanë bizneset lishme. Pra ndaj kur vriten ata yulli ne si themi dot, unë s'them dot që ishte krimineli filan. Po them biznesmeni filan se pagon dhe taksa ai. Paguan rroga në fund muajit. Ai ka njerëz, bën dhe reklamë në media, ka dhe portale të vetët. Ata që unë i kam ndjekur 97-ën, 98-ën si xhepis, sot janë në Amerikën Latine, janë në Dubai, s'rin fare këtu. Ne për këtë nivel të krimit organizuar flasim. Pra ky nivel i krimit të organizuar është problemi sot. Ky mund ta bëjë këtë masakër. Nuk mund ta bëjë dot një hallëxhi. Dhe kjo lloj ngjarje çfarë tregon tjetër? Kush ishte ngjarja tjetër që ne kemi qenë herën e fundit? Mama, ajo mina që shpërtheu aty tek rrethërtullimi. Po te hinka tjetër. Po te hinka hinkish ajo. Hinka tjetër. Ai rrethërtullimi unë nuk e di. Po po po. Se di i kam bër thirrje në media, i kam shkruar mesazhe në Facebook, status e Zamirit, Zamir mbaro rrethrullimin. Un s'kam hyrë më tek ajo që në tregtare pa mbaruar rrethrullimin. Mbarimi i rrethrullimit nuk do thotë që ata nuk të vrasin njëherë. Jo, në arrit sigurinë. Po mirë, më dakord, po pastaj vjen. Po është hink. Po të gjejnë mënyrë tjetër ata. Po është hink. Do ulë shpejtësinë, po të gjejnë një mënyrë tjetër, po jo aty. Dhe prandaj i kërkojmë, meqense shteti se bënte, i kërkonim ta bëj atë që çfarë bëhet me vjen te biznesi. Ai sigurt tregoi shumë ngjarje dhe skema të se si ndodhin atentatet të tilla. Ato duket sikur mas atyre njoftimeve vendimeve të spakut që të heshtin gazetarët, mos flasin, mos bëjnë, ratë tempi e saj, ratë qëtësia historie. Kjo e Dumanit? Kur them Dumani, ato që thosht e Dumani. Se shteti, kjo është interesuar vetë i mbyllur të? Pa duke i manda heshtje, duke i mbyllur heshtjen, si pra duke kalor në heshtje atë gjëti, për momentin të mediatikisht duke cikur e ke vënë në qëtësi situatën. Por në fakt, kjo ngjarja këtu, kjo që sa po folim, kjo masakra të kura e fushkrujës, ka folur Dumani dhe për një nga këto ngjarje. Dhe Dumani na tha pikërisht. Jo, po ti the, mbaj mend në emisionin tim, ju thatë pak më parë se dëshmitë e Dumanit kanë asaruar vrasjet e Niklis. Tani. Mund ta shpjegoni edhe një herë ka një lidhje me. Jo, po të them çka kam thënë, se nuk e kam thënë kështu fiks, po të them çka kam thënë. Dumani ka dëshmuar se në këtë zonë, pra në zonën e Laçit, është bërë një pagesë, pra është dhënë një paradhënie 100.000 euro, për të vërarë një personazh që lëviste në atë zonë, dhe nëse do të realizohej objektivi, shuma që do të paguaj ishte 500.000 euro. Për 100.000 ka qenë kapar. 100.000 ishte kapari se duhet mblerë makinat që do të digjen, duhet mblerë armët, duhet mblerë veshjet, ora ka kosto, maskimi më rëve. Ora do të ka punë përgatitore. Paguaj kosto. Ora se është më 97, a mërë ka kosto materiale. Po, ka logistikë. Logistika. Se duket se po flasim për jo më jo, nuk ka logistik. Aty ka logistik që të organizosh një atentat, më të për masa, aty duhet vetëm vëzhgim. Për një rast se tregonte Dumani në Elbasan, vetëm një nga ata, duket Enrik Hoxhaj, po e i penduari tjetër, kishte shkuar te një lokal që ai e quante Paçe dhe Pilafi, të hante Paçe Pilafi të pite rakinja 10 herë. Pra, aty ti do të gjesh njerëzit e duhur, mjetet e duhura, do të shikosh, do kontrollosh prezencën e policisë, a mund të dëmtohesh, a mund të reagojë kundërshtari? Se lini pyetja, ore pse duhet përdoreshin aq armë për të vrarë ata tre çunat e rinj? Sepse po të kishin pak më shumë kohë ata çunat e rinj. Mund të kundërpërgjigjesh. Dhe prandaj ata kanë hedhur aq shumë gzhoja. Dhe prandaj ky grup identifikohet nga gzhojat që hedhën vendin ngjarjes. Se këta nuk të lënë mundësi reagimi. Do më thënë, kjo është një grupë kaq barbar dhe jashtë përsa... Nuk të lëmë mundësi reagimi. Nuk të lëmë, po them ka ndalë vetëm 5 herë. Pak, ata mund këndalë më shumë, po unë 5 herë, në 5 raste i kam ndjekur, dhe me është e një të dorë. është e një të dorë. Ata janë vrasës profesionist me pagesë. Ata lëvizin vetëm për shuma mbi 10 milioni euro. Më poshtë nuk dalin ata. Kur dalin ata, pasojët janë të tila. Ata kanë vrarë gjithmonë nga 2, nga 3. Po dolën dhe godasin pa pikë mëshire. Dhe nuk janë kapur asnjëherë dhe nuk u jeshtë afruar policia. Tani unë e di që kurioziteti jo dhe i shikusi mund tjetë, ore ku dyshon tia mund tjetë njëma, po moj kam ca emra e ditë ca gjere, por
çet, ja i thashun do t'i kapin nesër ata. Ti kish problemi, s'ka gjurmë gjikundi aty. Aty del lajmi dhe thotë kemi thirrë Ramazan Raja. Ramazani me sistemin Teams ka qenë para se të ndodhë gjarja jashtë. Ka ikur nga Shqipëria me bilet avioni, dihet ku është. Edhe mos ka qenë në një hotel në ata me pesyje që ishte me kamerë atë kohë. Edhe të sjell kamerat e hotelit dhe thotë jam këtu. Ose kanë thirrur, nuk e di kë pash një emër tjetër, Marie Glenn Hakan, ku diun një që i bën atentat para një muaji. Po në të njëjtin aks rrugor, po jo tek kjo ura, ata e lan pak më tutje, ku kthehesh për fshatin Nikel, aty i bën pritat. Shpëtoi ai, mori një plum në nofull mos gaboj, ai shpëtoi. Se pati mundësi të reagonte, edhe ja hodhi, mbjetoi. Pra, tani jemi duke thënë që kjo pjesë një organizim kaq i madh dhe kërkon se ti një kosto e zakonisht. Ju jemi duke thënë që kjo... Po kush mund të financoj masakrat tila? Kjo... Dhe thatë, se vetëm droga kjeme, apo vetëm krimi i lartë, tuaj, një vendit lartë. Pikërisht, kjo që sa po thamë, dhe në pjesë në bakë më parë, pra, fuqizimi i krimit organizuar në këto nivele, që lëviz tonelata e kokaine, në tre kontinente, që është në gjendje të korruptoj kaj shumë, që është në gjendje të paguaj kaj shumë, ata financojnë. Ata mund paguajnë shumë atilë. A ka tek tuk interferenca politike? Po, mërë kanë. Kanë. Kanë më shtetë politike, se duhet në fushat ata. Ose kur duhet në një që të prish punë për ta trëmur, qënë ata, zidin punët. Ata të zidin punë. A kanë bërë në një vrasje për që mund të ketë dhe përshire politike? Unë dyshoj se po, po nuk është zbardhë. Me styre vrasje, unë dyshoj dhe ata të Sandos, ati në mes asaj. Dhe me gjitha këto që ju thatë institucionet tona të ekspertiza e institucionet të drejtësisë dhe institucionet e ligjit janë thyrë, thua? Ylli, flasim për dy gjëra dhe në këtë moment. Shiko, kemi një qerre, qetë reqin qetë, një pënd qetë, edhe një Ferrari. Ferrari, thua i? Tani, kur ndizet Ferrari, a ka shansë të kapi qerre? Ska si shansë. Tani, nëse unë të flasë për organizata kriminale, që e kam bugjetin më të mathë dhe Ministria e Brëndshme, a mund t'i kapin policën me 480.000 lekë rogë, ka që është roga i policën? E vetë mja rogë që nuk rritet, e vetë mja rogë që nuk rritet, nuk ja rrisin policën. Të thashë, sektorin e krimit kibernetik, që sektorin nëmër një në vënd, nësulmojnë hakerët a Iranit, me këtë do t'a mbrojnë, po i zbrapsim, tha kërëministri, me këtë po i zbraps. Ti atë sektore ke lënë përfaqet zezë. Përfaqet zezë. Pra ndaj e ideali flise nga Austria. Se nuk ja vlenë dhe të punon të Shqipëri, si ja vlenë barra që randë, se po të paguash rektuaj, si këna tje. Rinë vëndin e vetë. Pra, po të shikosh, po të marim në këtë prizëm. Pra, ne duhet ndryshojmë, shteti jonë, duhet ndryshojmë komplet strategjin ndaj krimit organizuar. Duhet kemi një strategji tjetër, duhet bëjmë një strategji, jemi vonë, jemi shumë vonë. Unë kam pritur atë diku nga filimi i viteve 2000, se dikur shtetit dhe të kontrolon të këta. Jo, kanë do dhe kundrët, ata janë fuqizuar, ata sot veprojnë në Shqipëri, thjesht kanë familjet, ose mund të bëjnë investimet, pa ta janë jashtë. Ata e bëjnë aktivitetin jashtë Shqipërisë. U vra në Belgjikë para 3 ditë është një tjetër. Po, më shumë po vritin Belgjikë se po vritin këtu. Qfar të regon kjo? Kjo të regon që mënyra se si ne, po i qasemi luftës kundër krimit organizuar, tashmë është demode, jemi shumë larkë. Nuk ka që i bëndë më drejtori për gjithë shumë vetëm. Vëmë drejtori në të angjallim atë Korado Katanin, të qojmë atje, nuk kemi që t'i bëjmë. Pra? Nuk kemi që t'i bëjmë. Ligi shteti, të një është i dërzuar. Tre nga këta djemë, i peta djemë që vranë atje, nga ta tre, dy, kanë qënë të proceduar penalist. Kanë për dhe burë, kanë dalë. Ja, pra i ka ka polici, i ka qorë atje, ka dalë. Ne jemi në kohën që kur na vritet në javra, vetëm policës kemi dëshmorënë. Ska, ka në institucion tjetër që ka të vrarë atjet e dera? Ska të vrarë. Pra sepse nuk përbalet me, ne nuk përbalet me krimin organizuar. Shteti dherin të moment, ose ajo që ne i quajmë elita politike, përpiqet që të bëjë aleanca me këta, kur vjen fushata elektorale, të përfitoj nga këta, dhe më mbrapa, të përfitoj nga parate të rësit, përfitoj, duke i toleruar. Duke i toleruar. Si toleron? Apo themi ne, po bim një, nuk e të kishe dhe emision të i para cat ditës, pra amnistim fiskale? Pa. Jemi para faktit, Ylli, to paratës e pista që i shojmë ne, janë këtu brënda, që të bëjmë e to?
do pagojmë të skuadrën që të tifusit merrin vendit, apo do pagojnë ata të tjerët që do t'i vënë minat aty mund mes dhe një nga zonat më rezidenciale të këtij qyteti. Dhe as ngjarja e as atentati me minë të telekomanduar që ndodhi te rrethrotullimi i Tegut, as kjo masakra e fushkrujës deri tani nuk kanë autor. Ndërkohë brenda këtij harku kohor, policia e kryeqytetit dhe policia e shtetit, skuadra operacionale kanë arrestuar tre baza të modifikimit të armëve që i përdornin vrasit. Pra i modifikonin, ushtonin silenciator, i rrisin parametrat, i vendosin mjetë optike, pra ta kthenin sniper, i fshinin numrat e serisë, që të bëhet e pa identifikueshme. Pa janë kapur tre baza në kryeqytet. U kap, sa herë policia, skuadra kryesisë operacionale bën, skuadra operacionale... Po ndoshta kjo është një gjë që nuk e zgjidhet policia vetëm. Po pikërisht më këtë po të them. Dhe nuk zgjidhet më me këto mjete. Për shembull, për këtë masakër një reformë që peti aty, policia ka vënë një shpërblim 30 milion lekë të vjetra kur shqip informacion për autorët. Po si mendon ti? Ka ndonjë që ja mban të marrja të 30 milionshin kur shikon se çfarë ndodhi aty? Se çfarë ndodhi aty? Sigurisht Shqipëria nuk është kaq e zezë sa po e bëju. Pra, këta janë në një botë dhe deri tani jemi në atë fazën, në atë batutën e famshme që ka thënë kryeministri, kokat hëngshin. Por ne duhet të paranalojmë për plasin e tyre në qendrat e qyteteve, ku mund të hanë kokat e qytetarëve të pafajshëm, ku mund të marrin njëtë njërës të pafajshëm. Kam një njoftim që samiti botërori i Iranit lirë në Durrës, ambasada amerikane ngre alarmin. Kemi informacion për një kërcënim të mundshëm. Sa po e kanë futur këtë lëng? Kanë edhe informacione për një sulm të mundshëm. 10 ditët e fundit i ke pas zhvillime për atë situatë aty. Shqipëria, shërbimi i antiterrorit i Republikës Shqipërisë, në bashkëpunim me drejtorinë e antiterrorit të shërbimit informativ. Më dërgojnë dy burime, USA, Embassy of Albania, USA Government, Aware of Potential Threat Targeting. E kupton, ka një sinjal tillë. Pra, lajmi futur tani. Në ditët e fundit, drejtorinë e antiterrorit e policisë shtetit, dhe Drejtoria Antiterrorit e Shërbimit Informativ, ndërmorën një operacion për të goditur një grup personash, të identifikuar të paktën 20 persona, mes tyre shtetas iranian dhe shqiptar, dhe disa bazat të tyre, duke kontroluar banesa dhe lokale, të cilët që një kamufluar si shoqata të shoqërit civile, të cilat punonin për veprimtari agjenturore, në teritorin e Republikës Shqipërisë. Objektivi i tyre cili ishte marrja e informacionit për bazën e mujahedinëve në Ashraf 3, që është në Manz, veprimtari kundër spionazhit ndaj tyre, aktivitete apo rekrutim të pjestarve brenda bazës së Manzës, dhe pjesa tjetër ishte mundësia për ta sulmuar atë objekt. Ky sulm, pra ky aksion që u krye nga shërbimet tona të antiterrorit, sigurisht nën asistencën dhe mendimin e aliatëve, dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë patur një rol shumë të rëndësishëm aty, ka patur këtë kundërpërgjigje. Pra kundërpërgjigja e parë, sulmi kibernetik që na erdhi. Pra ka kërcënime tani, konkrete tani, e? Po, përpëndaj u këtë ditë. Ky samiti botërori Iranit lirë në Durrës dhe ambasada amerikane në Tiranë ka ngritur alarmin. Kemi informacion për një kërcënim të mundshëm. Po, pra, këtë po të them, këtë sa po të ta them. Prandaj u godit kjo celula, që u godit para disa ditësh, për këtë punë u godit. Një OIQ, një organizat që gjuaj merej me aktivitetet të ndryshme, kulturore, bamirësie, ishte e kamufluar, e hapur para një vit e gjysmë në kryeqytet, me shtetas shqiptar dhe iranian, me personat të dyshuar si agent të shërbimit sekret iranian, të cilët kishin rekrutuar brënda radhëve të Mekut në Manz, dhe ata përbënin rrezik për Manz. Dhe gjitha kjo vazhdon?
sigurisht përsa ko ajo baza do t'jetë aty. Lajmi i fundit është i tillë. Përsa ko baza vend qëndrimi i mujahidinëve dhe nuk janë pak aty brenda diku te 3000 veta. 3000 do t'jetë aty. Jo 3000 se një pjesë kanë ikur aty ka pas gjëra të tjera. Pra, përsa ko ajo bazë do t'jetë aty dhe përsa ko në Iran do t'jetë në fuqi ky regjim që është aty. Kërcënimi është i qartë dhe i dushëm. Absolutisht, territori i Shqipërisë, kjo është thënë që në fillim, territori i Shqipërisë do të jetë në alert dhe do të jetë vigjilent sepse mund të bëhet objekt i kërcënimeve i sulmeve të tilla. Deri tani sulmet kanë dështuar, ka patur tentativa vetëm më poshtë. Kanë dështuar, uroj që të mos përfshirë dhe mundësinë e këtij kibernetikut, ë? Pikërisht, një nga dyshimet është sulmi kibernetik është bërë nga Republika Islamike e Iranit dhe nga Federata Ruse. Këto janë dy dyshime deri tani. Por kjo është e pjesa e jashtme, nuk është te kjo halli i brendshëm që kemi ne. I madh që kemi ne, kemi të hallin e brendshëm, që këtë ky na shqetëson më shumë. Ajo që te ky tjetri merren amerikanët, janë satelitët në ajër. Satelitët tanë Albania 1 dhe Albania 2 nuk ngritën në ajër. Janë tokë akoma. Ne gjetëm fajtorin, ishte i sekretar atij te Ministria e Mbrojtjes, e shkarkum atë, ne, se na dështoi projekti. Se mbajti fjalën ai dhe kryeministri i ngelën satelitët në tokë. Dhe sot po e pe lajmi tazë që ishte mazdite, 220 policë të forcave tona, në rrjetë shpejt, i kishim qërën malet e krujës për të korru rashash, që një gjetëm nja 4-5 parcele atje, dhe në angeli polici plagosur. Ndërko, në Durrës, kamrat nuk punojnë me ngjyra, punojnë bardhe zi. Që sa hashash përdojnë gjithë malet e krujës, nuk vlejnë sa 10 arga banane që janë në portin e Durrës. Banane me atë gjëmë bërë, se banane e banane. Të nderuar të rishikues për sulmin kibernetik mbi sistemin digital shqiptar, folëm në pjesën e parë, për krimin tjetër, krimin real, atë që ne që e shojmë nga çdo ditë dhe që shpesh nëpër botë, në botë është i nëndhëshëm, në botën ku jetojmë, duket që unë e them vazhdimisht që te ne ka dalë shumë në sipërfaqe, është lart tani, bashkëton me ne. Të gjitha këto janë bashkë, si thuashë, dhe me thënë, edhe sulmi virtual që sa po përmendëm, në momentet e fundit ne kishim dhe një njoftim nga iranianët që janë në Tiranë, por edhe nga vetë ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, që me shqetësimin e madhë që kemi të bëjmë me një sulm, një kërcënim të mundshëm, po se çfarë do të jetë ai, nuk e dim. Zoti Hoxha, ta mbyllim, apo kemi? Absolutisht, gjëja që unë do të uroja, me qënë se jemi në pikun e sezonit, thash ky sezonit nisi keq, gjithmonë në pikun e sezonit ka rritje të aktivitetit kriminal, sepse ka për qëndrim të popullësis, kërësisht në cilën për një mora. Vinde nga jashtë këta që kanë edhe borë. Po e humi vigjilien se ata një zgjallën dhe ata doan të bëjnë 5 ditë plazh me familjet, me dashurat, me shokët, me miqt, pra ndaj janë më kollaj të cënushëm në gusht dhe në dhjetor, që janë festat e fund vitit. Nisja ishte shumë e rëndë me ngjarje në ditë, edhe me kokainën që kalojnë dorë se një ditë ndodhi. Sezoni një ditë në 17. 17 ndodhi. Dhe pastaj te ura e fushkruajs. Kështu që uroj që ky sezon të mos ketë të bilanc, të vijojë. Të mbaj dora, ta mbaj më poshtë dorën. Uroj së paku që policia, sidomos në këto akset kryesore të garantoj lëvizjen e lirë qytetarëve dhe mbarvajtjen e sezonit turistik. E di që është e vështirë, e di që po nuk është e pamundur, ka patur sezone që edhe e kanë dalë. Pjesa tjetër pasaj që ka të bëjë me sezonin e korris ku jemi tani dhe fazën përfundimtare të kanabisit, është një gjë që ne në kur fillojmë sezonin në shtator të emisioneve do ta kemi në qendër vëmendjes. Por padyshim apeli fundit që bëj, është që ky sezon me mënyrën se si ka nisur, pra sezoni turistik, piku i plazhit, pra kemi gushtin për para, në dha indikator negativ. As pak pozitiv. Janë negator, negative. Indikator që e qojnë në alarmin e maksimum. Pra, duhet shkundur administrata, duhet shkundur policia e shtetit, duhet ketë një, si them, një,
nuk ka nevoj të na vi një goditje, si s'na erdi të sulmi kibernetik që dal kryeministri aty, se kryeministri për ato del. Kjo goditja e datës 17 me 3 evrar, thash, kjo do ketë pasoja, do përsëritet mbrapsht. Inshallah nuk është mendon qendër qyteti. Inshallah. Zoti Hoxha, faleminderit ylli dhe unë ju falenderoj shumë. Uroj që të na ftosh sa më pak. Sotme. Jo, unë do t'ju ftoj, nëse do të ketë ngjarje pozitive dhe ato ne do t'i themi, e kupton? Edhe pse nuk janë lajme në media. Është i vetmi sektor që ka suficit. Suficit të teprodhim. Të nderuar televizikus, ky është emisioni ynë për mbrëmjen e sotme. Ne do të vijojmë dhe javën e ardhshme me intervista, dy intervista informale të enën dhe të enjtën e ardhshme. Nuk urojmë që të mos ketë ngjarje të kësaj natyre, që të kthejnë edhe në studio. Do të ketë televizioni, sigurisht televizioni më së ne do t'i pasqyroj të gjitha ngjarjet. Një nga ngjarjet është ditën e diel promovimi i presidentit të ri të Republikës, i urojmë atij suksese të gjitha, por dhe do të ketë në programet e televizionit, do të pasqyrohet e gjitha kjo. Edhe pas javës ardhshme, ku do të kemi dy intervista informale, të enën dhe të enjtën, siç e thash, ne do të ritakohemi me sezonin e ri gjatë muajit shtator. Faleminderit, mirupafshim.